Atëre, Gjoq, mi përsërit dhe njërë të gjitha veprimet? Po, Gjoq. Hmm. Kontrollova seditjen, vura ripin e sigurimit, kontrolloj marshin nësë është në folio, ndez makinën edhe dëgjoj motorin si këndon. E shikon sa e thjeshtë është, më Gjoq? Po, më Gjoq. Duhet bëj dhe një selfie tani. Atë janë. Se bëj do të? Ja. Hmm. Në dia vetë. Tani do të shkel freksionin. Do fus marshin e parë, do t'i jap gaz dhe duke gjuar motori si këndon, do lëshoj freksionin. E bizi që ta ndodhi pas taj Gjoq? E ti Gjoq, makina do valzoj në përrrug. Jo, makina thjesht do ngridhi dhe uri turiri. Po ti se që do valzoj në përrrug. Kur lëshon frenat, ndodh kërë Gjoq. Dorës, uli, dora. Shoti. Atere, okay. Edhe njërë. Kush është gjëja kryesore në ngarjen e një makine? Mos u nxito. Çdo gjë e ka kohën e vet si në muzikë. Atëherë, dhe lëshimi i frenave të dorës do kohën e vet dora. Okej. Okay. Dakord? Hajde. Po. Jepi. Po. Aç, aç, aç. Fik vet mo Gjoq. Po si u fik vet mo Gjoq se nuk e lëshove freksionin kohën e dur Gjoq. Gjoq mos bërtit. Bërtit a gjon? E, u tani. Hajde një nga e para. Okej. Okay. Prit. Hajde. Dize? Mhm. Jepi. Po. E, o dora! Ha, mo Gjoq. O Gjoq! O Gjoq, si u fik vet, Gjoq? Ke hartë më ngresh nervat mua, apo të mësosh makinën? Përfundimisht jeni një lloj! Çapati ka I u lërite, çapati! E vërte? Gjoq, dora! Ajo nuk ditë një... Hajde, hajde këtu, hajde këtu!